Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në RTK. Edhe sot vazhdon samiti i Bashkimit Evropian në Bruxelles. Ndërkaq Këshilli Evropian brëm ka publikuar konkluzat nga samiti me 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Mes këtyre konkluzave nuk përmendet liberalizimi i vizave për Kosovën. Në pjesën për Kosovën përmendet vetëm përparimin në procesin e dialogut me Serbinë. Në pikën 19 të konkluzave shkruan se Këshilli Evropian riafirmon urgjencën për përparim të qartë në zgjidhjen e mosmarrveshjeve të mëdha bilaterale dhe rajonale, veçanarisht dialogun Prishtinë-Beograd për normalizimin e marrëdhënieve mes dy shteteve. Ndërkohë, Ukraina dhe Moldavia kanë marrë statusin e vendit kandidat për antarësim në BE. Moment historik e vlerësoi këtë presidenti i Këshillit të Evropës Charles Michel. Në anën tjetër, Gjeorgjia u la në listën e pritjes. Ukraina dhe Moldavia kanë marrë statusin e kandidatit në Bashkimin Evropian, ka njoftuar presidenti i Këshillit të Evropës Charles Michel. Sot shënohet një hap vendimtar në rrugën e tyre drejt BE-s, tha Michel, por derisa ja përshkroi këtë vendim si një moment historik. Presidenti i Komisionit Evropian po ashtu deklaroi se statusi i kandidatit është hapi i parë zyrtar drejt antarësimit në BE, por mund të duhen shumë vite për të bashkuar dhe nuk ka asnjë garanci për sukses. Nuk është e qartë se kur mund të fillojnë negociatat e pranimit, por presidenti i Komisionit Evropian tha se procesi do të jetë i bazuar në merita dhe sipas rregullave. E përderisa dhe aplikimi i Moldavisë u pranua, ai i Gjeorgjisë u refuzua, megjithse Komisioni Evropian tha se vendi mund t'i përket BE-s, mirë po në kohën e duhur. Presidenti i Ukrainës, Volodomir Zelenski, foli për dëshirën e vendit të tij për statusin e kandidatit në pothuajse çdo fjalim gjatë javës së kaluar. Ai është i bindur se nisja në rrugën e antarësimit në BE do ta zhvendosë përgjithmonë Ukrainën jashtë sferës së ndikimit të Rusisë. Ukraina kishte aplikuar për t'u bashkuar BE-s disa ditë pas pushtimit rus, por si rjedhoi ngjarjeve procesi i saj eci me një shpejtësi rekord. I dërguari i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazi në një intervistë për RTK-n ka folur për samitin BE Ballkan Perëndimor të mbajtur dje në Bruksel. Lidhur me pritshmërinë e këtij samiti për vendet e Ballkanit Perëndimor, sidomos për Kosovën, Sarrazi theksoi se ka pritur rezultate, sepse në Gjermani sipas tij është punuar shumë për liberalizimin e vizave. Vetëm disa ditë pas arritjes së marrëveshjes për udhërrëfyesin për zbatim të marrëveshjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për energjinë, pritet të ndërmerren hapa konkret në zbatimin e pikës së parë. Sot shqyrtohet nga bordi i zyrës së rregullatorit për energjinë kërkesa për dhënien e licencës për kompaninë Drushtvo Elektroserver, e cila do të operojë në 4 komunat në veri të Kosovës. Dyshohet se një mjet shpërthyes është hedhur të enjtën brëma rreth orës 22:40 në objektin e elektrodistribucionit në veri të Mitrovicës. Besim Hoti nga policia e Kosovës në rajonin e Mitrovicës deklaroi për RTK-n se brëm ka shpërthyer një zjarr në elektrodistribucionin në veri e që sipas tij policia po dyshon se një mjet shpërthyes është hedhur qëllimshëm. Si e rrjedhoi pjesa dërmuese, qytetit ka mbetur pa energji elektrike deri në orët e hershme të mëngjesit. Hoti ka deklaruar se policia ka dalë më njëherë në vendngjarje dhe po i zhvillon hetimet, ndërsa është hapur rast për 3 vepra penale që ndërlidhen me incidentin. Ende nuk dihet nëse ky veprim ka të bëjë me marrëveshjen për energjinë mes Prishtinës dhe Beogradit, e cila u arrit ditë më parë në Bruksel. Edhe njëherë ka dështuar votimi i projekt ligjit i iniciuar nga opozita që do të mundësonte qytetarëve tërheqjen edhe të një pjesë të mjeteve nga trusti. Në kohën kur projekt ligjit doli për votim në sallë nuk ishin të gjithë deputetët opozitar, duke marrë kështu vetëm 44 vota, derisa 57 vota të pushtetit ishin kundër. Ky projekt ligji i iniciuar 107 ditë më parë nga opozitarët u kundërshtua nga pushteti, i cili tha se kjo do të rënonte fondin pensional. Gjykata themelore në Feriza e ka dënuar me burgim të përjetshëm të pandehurin Aser Pajazita, i akuzuar si pas akt akuzës së prokurorisë themelore në PEJ për vrasjen e Donjeta Pajazitajt. Ky rast është trajtuar dyherë në gjykatën themelore në PEJ, ku pas gjykimit të parë Pajazitaj ishte shpallur i pafajshëm, kurse pas gjykimit të dytë ai ishte dënuar me burgim të përjetshëm.
por në të dy rastet aktgjykimet ishin anuluar nga gjykata apelit, përkatësisht gjykata supreme dhe lënda ishte kthyer në rigjykim. Nasir Bajazita akuzohet se me 9 nëntor 2015 në bjeshkët e Strellësit në komunën e Deçanit e ka privuar nga jeta viktimën Donjeta Bajazitaj nga po i njëti fshat. Ishte këtë tëra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderojmë për momentin, miru pafshim.